Rikthehet këtë fundjavë Superliga me javën e saj të 27 pas një pauze disa ditore për shkak të impenjimit të kombëtarës sonë në ndeshjen e radhës kualifikuese për në Francë 2016 kundër Armenisë. Sfida e radhës për Teutën është ajo kundër Vllaznisë në Shkodër. Për vetë pozicionin që skuadrat kanë në renditje ku Vllaznia e gjendur në mesin e tabelës pa objektiva për të arritur në javët e mbetura, duket se kjo ndeshje merr më shumë rëndësi për Teutën, që kërkon të hipotekojë sa më parë qëndrimin në Superligë. Duhet thënë se pas dy rezultateve pozitive radhazi, barazimit me Tiranën dhe fitores me Flamurtarin, situata në kampin dursak duket më e qetë. Përgatitjet për këtë sfidë kanë vijuar këtë javë me një seancë në ditë e përqendruar kryesisht në ruajtjen e parametrave fizik të grupit dhe në planin tekniko-taktik të lojës. Kjo është sfida e katërt në këtë kampionat mes Teutës dhe Vllaznisë, ku tre sfidat e mëparshme Teuta ka marrë dy fitore dhe Vllaznia një. Trajnerit Gentian Begeja në këtë ndeshje do t'i mungojnë dy futbolistët bazë të informacionit, Hodo dhe Kotobelli, të dy për arsye kartonësh, ndërkohë që në dyshim mbetet edhe aktivizimi i Kulit për shkak të dëmtimit. Siç shprehet edhe drejtori teknik i Teutës, Ilir Biturku, kjo pauzë e kampionatit është shfrytzuar maksimalisht nga skuadra e tij dhe shkon në Shkodër vetëm për rezultat pozitiv. Por ka qenë një dyjavorsh i cili ka dhënë entuziazëm kampin tonë. Stërvitja ka qenë intensive, me ritëm, pavarësisht dy mungesave që mund kemi këtë javë, shpresojmë që edhe pjesa tjetër të jetë aq kompetitive siç kanë qenë dhe gjatë 2-3 javëve të fundit. Bindja ime është që kemi një ndeshje shumë të vështirë, pavarësisht kundërshtarit i cili në media shprehet që do të luajmë me skuadër të re, por kemi parasysh që me Vllaznin, një skuadër me traditë, një skuadër e cila në gjirin e saj hera herës nxjerr futbollistë të cilët kanë cilësi dhe arrin të shkojnë në nivele të larta. Kështu që ndeshja është e vështirë dhe shpresojmë të arrijmë objektivin tonë, cilin e kemi akoma në vazhdim. Ne edhe pse jemi 7 pikë para kundërshtarëve që i kemi mbrapa, synimi ynë është që kur matematika të thotë që çdo gjë është e sigurt, atëherë ne do të jemi më të qetë. Ansinika, shkodrani i cili prej disa sezonesh luan për Teutën e Durrësit, shprehet se ndonse luan në Shkodër kundër skuadrës së tij, do t'i jap maksimumin për të ndihmuar Teutën, fanelën e së cilës ai mban aktualisht. Ne do shkojmë në Shkodër për një rezultat pozitiv. Shpresoj të arrijmë me sukses këtë përballje. Për ju si shkodran, merrni një ngarkesë emocionale më tepër kjo ndeshje? Normalisht, luaj në Shkodër, luaj te ekipi i zemrës. Kjo ka futboll ndonjëherë duhet të përballesh edhe kështu në kështu lloj sfidash. Unë do të maksimumin për Shkodrën e Durrësit, përderisa jam pjesë e kësaj skuadre, dëmënojmë të jap 100%. Tani rezultati rënë dorë Zotit. Ndeshja mes Vllaznisë dhe Teutës do të luhet në stadiumin Loro Boriqi në Shkodër të shtunën në orën 13.